dhe gjithashtu një porosi momentale para se me fillu me dersin si që është lemru edhe në internet edhe në qashe dhe më thonë të ndryshme private të dilën në arshme insha Allahu Teala disa vlazër do thot kanë organizu një piknik në Struk nisja bot mas namazit sabahut prej të gjamia ja pashës ka autobus edhe kush shkon me kerë dvetin aty është vendi i posaçëm në do thot plajën e liçenit të Ohrit vendindar do thot dhe do të kush ka akika do të janë lemru prapërsisht ato mbi 10 veta që do të kenë akikat e tyre dhe kush ka akika mund të bëhet pjesë e këtij projektit me akikën e vet dhe qëllimi është që besimtarët në këtë ditë të nxehta të tubohen aty nga gjithë vendet e Maqedonisë të shihen mes vetit të freskohen në ujrat e liçenit dhe domethënë të ndëgjojnë një këshill apo porosi prej xhallarëve që dhe tjetë e praneshëm aty. Dhe të është një vend që është i përstashëm, i ndarë, në më thonë, prej të tjerve, nuk do të ketë vështirësi dhe probleme që të freskohen pa hyrë në haram. Se zakonisht, si kurse gjithë na e dim, dhe thotë këta pikniqe ose vizitet atyre vendeve, është fështirë besimtari të mbronë vetën e tia, pasyrën e ti nga parja haramit, por alhamdulillah është vend i përstashëm që u ndihmon muslimanve që edhe të rekreohen, edhe të dëfrehen, edhe të argëtohen, edhe të takohen me zveti, edhe të freskohen në ujrat e liçenit, për gjithashtu mos bëjnë harame në cilën e fitojnë idhnimin e Allahut. Do më projekti vazhdon, se cili për nesh ka mundësi me qenë pjesëmarrës në këtë projekt, nëse ka do më thonë kurban të akikes që nuk ka prej për fëmijët e vetë, ose për veten e ti, ose e din diken që është i gashëm, kryesore do thotë projekti është qenë, se cili për neve, kush ka mundësi me qenë pjesëmarrës i projekti, dhe më thonë është në Agjisedatja dhe Jetishi, pjesë dhe më thonë bartës të projektit me në krye hoxhën Maharemin dhe vazni tjerë. Dhe kështu që dhe thotë projekti është i qenën, se cili për neve ka mundësi me donu, ka mundësi me ndihmu, për me qenë ma i begatëshem edhe inshallah utala për me qenë ma mirë i regullum, i organizum, me lejën dhe ndihmën Allahu subhanahu wa ta'ala.